Do me than, ajo që bëri Vaki është kjo që Komuniteti Evropian sigurisht që është pro Kosovës dhe do sigurisht një qetësim dhe një normalizim të marrëdhënieve dhe prandaj është bërë dhe propozimi franco-gjerman për t'i kaluar kësaj. Pjesa e targave, targat sigurisht që kanë bënë me sovranitetin e një vendi, se sovraniteti një vendi kalon edhe nëpërmjet targave. Por targat ishin një çështje shumë minoritare për të qenë e vogël dhe për të qenë në krye të vëmendjes, në qendër të vëmendjes dhe për të hapur një krizë tek e cila duhet të zhvillohet. Unë jam sërish te aty mendimi që ata ai është duke marrë kohë ashtu sikurse dhe pala tjetër. Të dyja palët kanë nevojë për kohë sepse të dyja palët kanë nevojë për këtë objekt diskutimi që ta kenë aty. A mund të përfundojë Kosova në një konflikt për shkak të targave? Konflikt nuk besoj, pse të shpjegoj pse. Kosova ka element, si që pse mendojnë që nuk do kalojnë ndoshta në konflikt, me gjitha të në Balkan, konflikti është gjithmonë i paparashikuar. Do me thonë, unë nuk mund them as njëherë që e kam vullën për këtë punë, po letë themi që me mendje të ftohtë mund them që pse nuk do funksionoj, sepse kemi forcat e KFOR-it të cilat garantojnë sigurin, pra kemi NATO-n brënda për brënda, jemi vende paka shumë të rrethuara NATO rrethe për qark, dhe në momentet ku kemi pasur kriza shumë të forta në Kosovë, gjithmonë kemi parë që ndërkombëtarët, qoftë Evropa, dhe mos harojmë që Evropa, sepse flitet gjithmonë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por Evropa është një partner shumë i rëndësishëm politik dhe ekonomik për Kosovën, për Shqipërinë dhe për gjithë vendet e gjashta të Ballkanit. Të gjithë këto në momentet më kyçe janë futur në aktivitet shumë të plot. Edhe atëherë kur ne mendojmë që çdo gjë ndoshta është duke ndodhur dhe nuk faktikisht faktori ndërkombëtar është gjithmonë në veprim për të qetësuar gjakrat, për prevencion dhe për të mos kaluar në eskalime deri në konflikt. Dhe unë nuk mendoj që edhe Vučić i vetë do konfliktin, them të drejtën, në këtë drejtim, mendoj që ai do lozi me kohën, do fusi një herë dy veta, do nxjerri tre veta, do fusi, domethënë mendoj që Vučić do marrë kohë sepse ka nevojë për kohë dhe ai nuk e ka të lehtë fare brenda situatës në cilën ndodhen. Qoftë nga ana ekonomike, qoftë nga ana politike, qoftë nga ana problemit mafieve që ka brenda për brenda, domethënë janë shumë probleme që Vučić i vet ka. Kështu që unë them që ai kërkon kohë dhe kjo kohë është ajo që po lozin të dy palët. Por jam e mendimit që Komuniteti Evropian nuk po e braktise Kosovën, vetëm që nuk arrin ta kuptojnë, këtë jam e sigurt, që nuk arrin të kuptojnë qendrimin e kurtit. Dhe këtë e treguan të gjitha reagimet e ambasadorëve që janë në Kosovë. Sot ishin dy ministra italian të rëndësishëm, ministri i jashtëm dhe ministri i punëve i mbrojtjes, Crozeto dhe Tajani në vizitë në Beograd, dhe në Prishtinë, në të dyja kryeqytetet. Është shumë interesante që ata vazhduan ta bënin vizitën megjithëse ishte planifikuar përpara dhe në këto dy vizita thanë kur ishin në Beograd dhanë një vlerësim për sa i përket qëndrimit që mbajti Vučić, dhe Vučić është artist, le të themi, për sa i përket marrëdhënieve me media ndërkombëtare, dita manovroi shumë mirë këtë situatë, dhe nga ana tjetër shkuan në Prishtinë dhe thanë jemi të gatshëm t'ju ndihmojmë dhe jemi të gatshëm të bëjmë një takim edhe në Rom për këtë. Dhe Tajani ka dhe eksperiencë nga Komisioni Evropian kur ndodhesha. Kështu që faktikisht këtë desha të them, domethënë që Evropa mbetet çelës, nuk e ka braktisur Kosovën, por asnjë nuk po kupton kurtin.